Ta shëmbullor. Zakonisht nuk vanohen ka 2 ditë të i vinë në mësim dhe po, që divën edhe mu, sot i qëta. Ok, do me të shënajorën. O bine. Ku po shkonim? Ti të kuroshe në susës, ti e pse e vanohte, talenti? Në susë kë ka posë marë mosia të shpia. Ti sun qohë është pas imunin, a? Më mësuzu këtë tha flajë së dushtë, dhe në vitë anë zeri gjurë. Se nuk e ke thirë, ti tha? Allo, më mësuzu, unë të kalzova sa hatën e kishë pa marë gjumi, unë e thesha sa hatë që më shku në shkollë, aj së shojke. Zahe ka menu sa hatë se është të shtu, me ka thonë në vikend. Se kam për skopat haria. Të dyve du mi u pa nga 1 minut me një këmp najt. Qa është? Ajde, shumë mirë. Ej! Qoje komë, qoje se kolaj është, kolaj. Në kofë kolaj, qoje ti mësu se kolaj. Me kohë i qënë këmpt. Mësose më slivrit. Ben. Thesha se kryt e ki për 4 kom. Vesh 1 minutë se telefoni. Ala. Oj, mësose, ka me frajer për fulla. Oj, mësose, thuj të dua. Anim të qohëm e si jam në orë të mësimit e masni. O mirë. Po. A banë një rejë komët. O mësuse, në lojë ka lejëmi kofaj. Keni mu shënu vrejtja, edhe pa prind nuk ju pranoj njërë. Letrën më remë suse. A ma shënë këtër? Qëti? Ja. Këtë zojë letrën shpej, që ako arë? Famë në zvetë ka posë mja qënë. Qënë, pa ti përparu jo, a më famë në? Letzoje shpej letrën të këtë? Mësuse, nuk di me letzoje. Që është më rritë, po do mja shu falë nëse zemi këtu? Po, kalemi ma ka shkru në dhe shkam posë mja shu. Që, kalemi e lidzon. Shumë e le, këtë doja? O, është di më suse. Po që është ja, ke shkru? Me shkru di, po me le zuzdi. Për çka vjen në shkollë ti? No, e pësë më zëvishë për më rejtë e shpia se kërë se shavë. Allo, e më thusë dhe vesh për mu s'min shku lopë të shpija, atër hajtë për vinë shkollë për hupi kohën. Bilbili në deg, sa bukur këndon, ja puth sha dy bus, qa jo që e ledzon. Talenta jo? A përshë sa bus të amle, ta. Unë të mija janë, u i ljo! Unë e ku shku? Fa në jemi ullë të jo! E pëse mëse? Tre frajere që ta? Heshtë më shële gojen. Ku i keni goju ato fama? Oj, pëse mëse? I kina e aty fama të të rufti tja. Po, a?
E tinë ako e jam e merite, jam e ako fiture. E kjo ko për sërëzisht për të me morë, unë e kam ishë për najgjit. Si që fatë e amin dhe një alë qaj e jodja? Fiture. Fitura? Për najgjit? Për najgjit. A e dinti që unë jam e fëtur ofqit edhe fiturja është modra e me? Jam së mësëri për gjithë dhe kam. Kjo e ka për najgjit? Qysh të pëtë vjenë tërkë? So harë i dashur ofqit, pëse pën hajgare me femna? Allah, jësëm se ka të që njerë di dashur ofqit. Qo kalla kjo pyt? Hajde mi tregum susës me këm kufizohet Kosova. Qa të përna të? Hajde po të pres me këm kufizohet Kosova. Kosova kufizohet me... një kilo kumpira, dy kilo... Dë qira edhe më sërën e morë një vegjetë të lakë. Hajde ti talente tjetër, me nga tregu me kom kufizohet Kosova. So se mu se pan bajatat, ka zoj kalemi shtë ashtit. As në zonë, Sani, me në tregu shpejt me kom kufizohet Kosova. Kosova e... Kosova kufizohet... Hajde shpejt, shpejt! Kosova kufizohet një kilë kep, dy patlizhona. Mos harroni po e klina bob, s'ka t'vish. Ollo, shumë bukër. Vesh që një të përparu. Që gana? Hajde që është kam sumë sumë si apë i nishë i dirin dhe e ta ngeshtë. Ma shpejt! Uan, ty te duam suse! A, që kjo është finishe dhe në vetë, angesha? Dhe nëm suse. A, dhe në pytje që apona ma njërët? Me kom kupizot Kosova, po. Edini? A, edini që a keni me marë? Që marë mota? Blerim Zenili! Mungon! Nesh! Simon Kanushi! Nesh! Susa, a ban me shkun dhe caj me p***. Nuk duesh me përdor fjallë banale. Kur ki nevoj, më thumë Susa, po du me dal me shëtit. Ani më Susa, a ban me dal me shëtit, prore? Që ta shëkryet ora amësimit edhe dim një shëtit një. A mua më Susa, mu shtash për më shëtit e të shumë, valoj. Sosës në mëjë me nejtë pa u shëtit! Shtë ngë pak, shtë ngë. Shtë ngë pak. Ajë, pësus, e!